Përshëndetje të nderuar shikues, ky është edicioni qendror i lajmeve në ekranin e kanalit 7. Për më tepër do të ndjekim. Një 26 vjeçar zhduket në rrethana misterioze në lumin Seman, dyshohet se ai është rrëzuar në ujë bashkë me makinën e tij, por mbaret nisin kërkimet. Dy persona shoqëruar nga policia për kamerat e sigurisë të lidhura në rrugët e Shkodrës, dyshohet se pajisjet i përkasin grupeve kriminale. Numrin më të madh të aksidenteve e shkaktojnë drejtuesit e mjeteve me përvojë 10 vjeçare, dy herë më shumë përplasje rrugore se shoferët e rinj. Vazhdojmë gjerësisht me lajmet. Një 26 vjeçar është zhdukur në rrethana misterioze në lumin Seman. Policia gjeti parmakët e thyrë të një ure si dhe një targ makine, por asnjë gjurmë nga iriu. Ai dyshohet se mund të ketë rënë në ujë bashkë me automjetin që kishte marrë me qira. Ndërkohë plumbarët po kontrollojnë rrjedhën e lumit si dhe zonën përreth. Mister mbetet ende për policinë ngjarja që ka ndodhur rreth orës 4 të mëngjesit të kësaj të diele pranë vendit të njohur si ura mbrostarit në Fier. Përmaket e hekur të urës janë shkatruar dhe një pjesë e tyre ka rënë në ujërat e lumit Seman. Mbetet e paqartë nëse mjeti që është përplasur në të ka përfunduar në ujë apo është larguar pas përplasjes. Momentalisht janë ngritur të gjitha pistat, ndërsa pranë vendit të ngjarjes është gjetur një targ automjeti. Sipas policisë, mjeti rezulton të jetë marrë me qira nga 26 vjeçari Mateo Lika, banues në Fier. Ndërkohë që telefoni i këtij të fundit rezulton i fikur, nuk dihet nëse i riu ka qenë vetëm në mjetin tip Golf apo i shoqëruar me persona të tjerë. Polumbaret e RNE-s kanë mbërritur për të kontrolluar përgjat lumit me qëllim gjetjen e automjetit nëse ka rënë në lum. Ndërkohë që edhe vetë policia ndodhet në vendin e gjarjes duke marrë të gjitha provat dhe shenjat. Në ndim të grupit të polumbarëve, duke parë dhe kushtet e vështira të kërkimit, është vendosur në dispozicion dhe një varg. Mendohet se lumi ka një thellësi deri në 6 metër, çka e vështirëson kërkimin. Gjithashtu është kërkuar dhe mbyllja digës e gramshit për të ulur prurjet e lumit. Poshtë urës janë gjetur dhe pjesë të përparme të mjetit që përforcojnë dyshimet se makina ka përfunduar në lum pas përplasjes. Ekspertët e teknologjisë nga Tirana pritet të zbulojnë se kush e ka vendosur kamerat e sigurisë të gjetura në ambientet publike në Shkodër. Dërgo dy persona janë shoqëruar nga policia e disa të tjerë do të merren në pyetje. Policia e Shkodrës ka shoqëruar dy persona të cilët janë marrë në pyetje për 21 kamerat e vendosura në mënyrë të paligjshme në ambientet publike. Dyshohet se këto kamera janë lidhur nga grupet kriminale për të gjurmuar kundërshtarët, por edhe vetë policinë nëse i afrohej zonës së tyre. 21 kamerat ndodheshin në dy lagjet më problematike të Shkodrës, në Dobraç dhe në Kiras. Policia vion hetimet për të zbuluar autorin e vendosjes së pajisjeve, person që besohet se bën pjesë në grupet kriminale më të famshme në qytetin verior. Burime policore shprehen se kanë dyshime të forta për personat që i kanë vendosur, por për momentin po priten ekspertët e IT-s nga drejtoria e përgjithshme për të gjetur provat. Kjo për shkak se gjurmimi i kamerave bëhet përmes internetit dhe identifikimi i serverit kryesor është i vështirë për të zbuluar. Kirasi është zona ku banojnë familja Lici dhe Bilali, ndërsa në Dobraç banon familja Bajri. Policia e Lezhës ka arrestuar një person i cili prej afër një viti ishte i shpallur në kërkim. Në pranga ka rënë 34 vjeçari Lidion Gjoka. Ky fundit ishte fshehur në një banesë në Mirëdit në momentin që u kap nga efektivët. Gjoka akuzohet për mbajtje paleje dhe për trafik droge. Në shkurt të vitit të kaluar gjykata e Lezhës kishte caktuar masën e sigurisë arrest me burg për të riun. Një vit më parë policia gjeti në makinën e tij armë dhe kokainë, por ai vetë kishte mundur të largohej. Një tjetër automjet i kompanisë që po ndërton rrugën e Arbërit është aksidentuar. Fadroma që po punonte në një segment të këtij aksi, pranë fshatit Bastar Murris të Tiranës, doli nga rruga duke përfunduar me një baxhë të përpunimit të qumshtit. Drejtuesi i mjetit mori plagë të shumta, ndërkohë që përplasja e fadromës me objektin shkaktoi dëme të mëdha materiale. Kjo është hera e dytë brenda 3 ditëve që mjetet të tilla të kompanisë dalin nga rruga. Pardje, një tjetër fadrom përfundoi në gremin pak metra larg hyrjes së tunelit të madh të rrugës së Arbërit, duke sjellë plagosjen e shoferit.
Numrin më të madh të aksidenteve shkaktojnë shoferët me përvojë. Drejtuesit e mjeteve që kanë marrë patentën prej afro 10 vjetësh rezultojnë të kenë bërë 2 herë më shumë përplasje rrugore sesa shoferët e rinj. Nëse mendoni se shoferët e rinj në timon kanë probabilitet më të lartë se të tjerët të përfshihen në aksidente, gaboheni. Të dhënat e përpunuara nga Instituti Statistikave kanë evidentuar se aksidentet më të shumta kanë ndodhur nga drejtues mjeti me eksperiencë. Në vitet e fundit, ata shofer me mbi 9 vite në drejtimin e makinës janë target grupi që kryen më shumë aksidente, një fakt që mund të shpjegohet me sigurinë që ndjen drejtuesi në timon. Duke u referuar të dhënave, individët me mbi 9 vite eksperiencë kanë shkaktuar gati 40% e aksidenteve ose 525 të tilla në vitin 2021. Ndërsa ata që kanë patur patent prej vetëm 3 vitesh, janë përfshirë në 269 aksidente ose 2 herë më pak. Dita e premte shënon ditën e javës me më shumë aksidente, 210 të tilla ose 6.1% e totalit. Nga të dhënat, rezulton se numri më i lartë i ngjarjeve rrugore ndodh gjatë intervalit kohor 19:24, pasuar nga orari 8:12 gjatë paradites. Tirana, Fieri, Durrësi dhe Lezhë janë qytetet që kanë regjistruar më shumë aksidente, ndërsa qytetet me më pak janë Vlora, Dibra dhe Berati. 13 persona janë arrestuar dhe proceduar penalisht pas janë kapur nga policia rrugore të dehur në timon ose pa leje drejtimi. Gjatë aksioneve të zhvilluara këtë javë u pezulluan 78 leje drejtimi për konsumim alkooli, dekalim të normave të shtetësisë dhe për shkelje të tjera të kodit rrugor. Policia nënvizon se këtë javë i është kushtuar vëmendje dhe respektimit të tabelës stop, por ka rezultuar se shumë drejtues mjetesh nuk e zbatojnë atë. Në këtë kushte në këtë shkelje janë vendosur 109 gjoba. Zgjedhjet lokale pritet të mbizotrojnë punimet e sesionit të ri parlamentar që nis nesër. Çështjet e tjera që do të sjellin debat lidhen me ndryshimin e ligjeve të reformës në drejtësi, por edhe me përplasjen e dy grupimeve brenda Partisë Demokratike. Të hënën në orën 16 do të nis punime sesioni i ri i parlamentit, një sesion i cili pritet të dominohet nga betejat zgjedhore 14 majit. Pavarësisht se ku vendin ngriti dy komisionet posaçme që lidheshin drejt për drejt me zgjedhjet lokale, Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe Reformës Territoriale, të dy duke se dështuar në gara për 61 bashkitë e vendit, do zhvillohet mbi bazën e rregullave të miratuara në vitin 2020. Tër sfidat ligjore kryesore të këtij viti e që kërkojnë konsensusin e majorancës dhe opozitës është reforma në drejtësi. Prej muajit shtator, një grupune ka nisur të shqyrtojë kërkesat e institucioneve sistemit të drejtësisë për të ndryshuar kuadrin ligjor. E pritet të shihet nëse Partia Demokratike dhe Partia Socialiste do të gjejnë konsensus këtë vit për të rishikuar reformën në drejtësi. Socialistët gjithashtu synojnë që para zgjedhjeve të rishikojnë rregullat për kandidimin, duke futur tek ligji dekriminalizimit detyrimin që kandidatët për bashkitë dhe parlamentin të vetohen për lidhjet me ish sigurimin e shtetit. Kjo nisëm kërkon 84 vota e deri më tani, opozita ka refuzuar të votoj pro këti ndryshimi ligjor, pasi për të duhet një ilustracioni plodh që përfshin edhe persekutorët të regjimit komunist. Në seancën e parë të parlamentit pritet sërish një debat i fortë mes dy grupimeve në Partinë Demokratike, për shkak se të hënën zyrtarizohet vendimi e Keleida Libejaj për të përjashtuar 4 deputetë demokrat, Oerd Bylykbashin, Belin Kliçin, Agron Shehajn dhe Tritan Shehun. E ndërsa grupi parlamentari Partisë Demokratike përrudet për shkak të krizës së brendshme, grupi socialist ka një deputet më shumë, Agron Çelën e Partisë së Lirisë, e në total, majoranca e drejtuar nga Edi Rama numëron sot 78 deputet. Një 43 vjeçari bllokuar në një terren të thepisur në Gramsh është shpëtuar nga forcat speciale të Reneas. E u detyrua të kalonte natën pranë një shpellë derisa u tërhoq militar. U deshën më shumë se 18 orë për të nxjerrë 43 vjeçarin Andrea Dervishi, i cili kishte mbetur i bllokuar në një shpellë në afërsi të kalas së Tërvolit në Gramsh. I riu dyshohet se ishte nisur me miqtë e tij drejt zonës turistike në kërkim të floririt, por mbeti 200 metra poshtë kalas mes shkëmbinjve që prej pasdites të shtunës. Autoritetet u njoftuan më një herë për ngjarjen, por për shkak të terrenit dhe të errësirës operacioni ishte shumë i vështirë. Në këto kushte, 43 vjeçari kaloi natën në shpellë për t'u shpëtuar nga policia vetëm mesditën e kësaj të diele. Ai u dërguar në spitalin e Gramshit për ndihmë mjekësore.
pëlqen atyra, eksploroj. E kam parë në televizor një veç, është veni bukur. Shkum, ngecëm aty. Zbrit në poshtë nuk ishë mundësi me mund një të lartë prapë. Lartësia mund tjetë nga maja deri poshtë mund tjetë 500 metra. Ishe pa mundur si më kaval telefoni. Si komunikohet vetëm... domethënë me tjerë? Erdi alpinisti, domethënë është grupi gatshëm. Shumë i mok. Edhe zbrit në poshtë. Ndërkohë, 43 vjeçarit pritet t'i merren deklarimet nga ana e policisë pasi kërkimet e thesareve pranë zonave arkeologjike janë të jashtëligjshme. Mësuesia është një degë e cila po tërheq gjithnjë më shumë interesin e arsimtarëve të rinj. Qindra vende janë plotësuar kryesisht në gjuhë letërsi, anglisht dhe ciklin fillor. Ky vit shkollor nisi me 2316 vende të lira për mësues, kryesisht në Tiranë, Kukës dhe Dibër. Megjithatë, ndërsa kanë kaluar thuajse 6 muaj, janë zauruar vakancat veçanërisht në arsimin fillor, atë special dhe gjuhën angleze. Duke u nisur që për faktin që Tirana ka dhe numër më të lartë të punësimeve, në Tiranë, sipaku për vitin e fundit aktual që jemi këtë vitin aktual në shkollor, numër më të lartë punësimeve ka dega e gjuhës shqipe dhe letërsisë. Me rreth 150 punësime, ndjekur nga gjuha angleze, arsimi fillor ka gjithashtu edhe një numër të lartë punësime, mbi 80. Kryesisht punësimet më të mëdha bëhen gjithmonë në Tiranë. Domethënë, vitin e kaluar si vjet edhe vjet kemi pasur një numër të punësuarsh mbi 800 mësues që janë punësuar në Tiranë. Drejtori i rrjetit akademik shqiptar tregon se në total kanë aplikuar rreth 10.000 mësues, ndërkohë që janë punësuar gjysma e tyre. Këto të dhëna, sipas tij, tregojnë një trend në rritje të punësimit të arsimdhënësve. Vitin e kaluar po kemi pasur pothuajse prapërsisht të njëjtin numër aplikantësh mbi 10.100 aplikantë në portal. Në portalin Mësues për Shqipërinë kanë aplikuar mbi 10.390 mësues, 10.400 mësues dhe pothuajse gjysmë tyre ka arritur të punësohet brenda portalit. Do thotë kemi ndër vite një tend rritje si nga në krahun e aplikime, po dhe për numrin e punësorëve brenda portalit Mësues për Shqipëri. Referuar të dhënave të siguruara nga Drejtoria e Përgjithshme e Arsimit Para Universitar në Tiranë, për periudhën shtator-nëntor 2022 janë punësuar me kontratë me AFAT dhe pa AFAT rreth 3700 kandidat të portalit Mësues për Shqipërinë. Regjizori Lega Bungo sjell në teatrin e Vlorës shfaqjen Profesionisti. Ajo ka në qendër një nga çështjet më të rëndësishme për shoqërinë, hapjen e dosjeve të irsigurimit të shtetit. E dini? Shfaqja Profesionisti, një vepër e dramaturgut të shquar Dušan Kovačević, vjen për herë të parë në skenën e teatrit Petro Marko në Vlorë. 18 vjet që u kam ndjekur nëpër trena, nëpër autobus. Ndryshe nga gjysmë shekulli më parë, kur regjizori Leka Bungo erdhi me dramën në plate të shkruar nga Fatos Arapi, këtë herë vjen me një komedi të trisht. Është një vepër që i flet shumë shqiptarëve sot. Tematika e saj, e në mënyrë veçantë, mesazhet që ajo jep sot për publikun, janë shumë të nxehta. Vepra trajton problemin e ndryshimit mentalitetit nëpërmjet dy brezave dhe sa më shumë nëpërmjet dy sistemeve. Është në kapërcyllje të sistemit nga kalimi i sistemit komunist në sistemin kapitalist. Të rikujtojmë të kaluarën e hidhur që ajo të mos përsëritet më. Komedia e Zeze e Kovačevićit trajton një nga temat më të nxehta të shoqërisë shqiptare, hapjen e dosjeve të bashkëpunëtorëve të sigurimit gjatë regjimit komunist. Pjesë e kastit të aktorëve është i shquari Viktor Zhusti, si dhe Astrid Hasani dhe Matilda Avduli. Luka ka një katharsis në fund që është tronditës edhe emocional njëkohësisht. Dhe nuk e di, do mi thënë, a do të ndjej spektatori, a do të falë spektatori, a do të justifikoj spektatori. Unë asë nuk i ndjej, asë nuk i falë dhe asë nuk i justifikoj. Ata njerës që kanë dashur të bashkëbisedojnë, ata kanë dashur të ndërlikojnë shumë të për jetën time nga çka qenë. Ne shpresojmë që të transmetojmë po të njëjtat emocione që ne fitojmë edhe të spektatori. Uroj që të jetë kështu dhe besoj që do të jetë kështu. Vepra tragjikomike Profesionisti me regji të Leka Bungos, skenografi të Drini Shehu dhe formuli muzike të Artur Dhamos do të vihet në skenë për publikun vlonjat, por jo vetëm më 20 janar.
Zona e zotrin, kjo është e gjithçka përgatitur edhe për këtë edicion qendror informativ. Unë falenderoj për vëmendjen për kanalin 7 Brim Brake.